Katër akset kryesore të vendit u bllokuan këtë të enjtë nga opozita, e cila nisi gjithçka nga vora, teksa ora shënonte 10. Janë këto pamjet ku qytetarët bllokojnë aksin e autostradës Tiranë-Durrës dhe Anasjelltas në Vorë, ndërsa më pas u bllokuan në Bratashesht të Elbasanit, në rreth rrotullimin e Çelmës në Lushnjë dhe në rreth rrotullimin e Milotit. Vet kreu i opozitës Lulzim Basha, i shoqëruar nga bashortja e tij, kishte mbërritur më herët në Vorë, nga ku u bashkua me protestuesit, me të cilët qëndroi për 2 orë 30 minuta, duke i bërë thirrje kryeministit Edi Rama të heqë taksën në rrugën e kombit dhe të anulojë kontratën koncesionare. Kërkojmë lirimin e të 11 personave që mbahen padrejtisht në burg. Burgu do të jetë për kriminalët. Burgu do të jetë për vrasit e trafikantët. Burgu do të jetë për ministrat e korruptuar dhe pushtetarët e korruptuar. Dhe jo për njerëz të thjeshtë. Kërkojmë heqjen e taksës në rrugës kombit një herë e mirë për gjithë shqiptarët në Shqipëri dhe në Kosovë. Kërkojmë në emër të cipërmarrësve fuqizimin e të lëshës kriminale që po mbyllë dhe shkatron mira biznese. Jemi në kraun e tyre në protestat që kam paralemruar, që nga ullja qepenave dhe aktet e tjera të mosbindje civile. Jemi në kraun e vjetra, mira familjeve, që është hequr me të padrejt ndihma ekonomike duke lënë në mes katër rrugëve. Por mbi gjitha jemi këtu për t'i thënë dal një regjimi kriminal që fut në burg popullin dhe liron kriminalët. Nga Elbasani, kryetare e LSI-s Monika Kryemadhi e quajti protestën si një mesazh për qeverinë, e cila duhet të reagojë duke liruar kuksianët e arrestuar. Kërkesat tona dhe kërkesat e qytetarëve nuk kanë të bëjnë fare me politikën. Vërtet njerëzit nga revolta kërkojnë ikjen e Ramës, por ajo që çfarë është më e rëndësishme është lirimi i kuksianëve që mbahen sot në mënyrë të padrejtë në burg. Heqja e taksës rrugës Kuksit, heqja e TVSH-s për bizneset e vogla, rikthimi në skemën e ndihmës ekonomike të 20.000 familjeve. Akset rrugore u zhbllokuan pas afro 2 orë 30 minuta protest, ndërsa vetë kreu i opozitës Basha në fjalën e tij përmbyllëse nuk shpjegoi se cili do të jetë itinerari i opozitës që prej një jave u kërkon qytetarëve mosbindje civile.